Një fjalë në këtë moment. Ju lutem, uluni, zini vend dhe prisni radhën sipas fjalës. Unë do të rinte këtu në sallë në fakt. Çfarë do bëja unë? Unë do kisha shpresuar që Edi Rama të rinte këtu në sallë në fakt. Çfarë do bëja unë po të isha pjesë e qeverisë? Së pari një herë me kokën ulur do kërkonim ndjes që Alçi Blako dhe Lefter Koka kanë qenë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Së pari, sot ky parlament nuk ka asnjë rregullsi tjetër, në qoftë se ne mbyllim sytë dhe bëjmë sikur nuk ka ndodhur asgjë dhe flasim për gazin në Gjermani, e flasim për luftën, ndërkohë që nuk flasim për një realitet të krijuar nga Edi Rama. Sot në qoftë se kishte drejtsinë, fakt Edi Rama duhet ishte përpara drejtësisë. Sot përpara drejtësisë duhet ishin dhe disa ministra dhe kryetar bashkie. Në qoftë se unë do kisha pasur pak përgjegjësi për këtë çështje, në qoftë se unë do isha ulur në një kabinet qeveritar, do kisha thënë që heq dorë nga imuniteti im, të hetohem. Heq dorë nga imuniteti im për të hetuar, sepse unë i hap rrugën drejtësisë pas një kufizim që të shpreh mendimin tim për para gjykatës pas një imunitet. Kjo është ajo që duhet kishte bërë një qeveri e përgjegjshme. Të vish sot këtu dhe të diskutosh për akti normativ ku ndërkohë paguhen 90.000 dollar në ditë për inceneratorët nuk tregon normalitet. Në qoftë se do kishte normalitet ky parlament, do kishte ardhur dhe do diskutonte se si ndryshon akti normativ duke shpenzuar më pak për inceneratorët, duke prerë shpenzimet e inceneratorëve, duke hequr tre kontrata abuzive, korruptive, dhe kjo sot nuk është më akuz në ajër. Sot është kjo është një akuz e një organi të specializuar për korrupsionin. Sot çështja e inceneratorëve është bërë në fakt pjesë e rendit të ditës të diskutimit të çdo shqiptari fal spakut. Sot spaku në fakt duhet kishte çuar përpara drejtësisë, duke filluar nga Edi Rama, duke vazhduar me zëvendës kryeministin Arben Ahmetaj, duke vazhduar me ish-ministrin e infrastrukturës Damian Gjiknuri, kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, kryetarin e Bashkisë së Fierit Armando Subashi, kryetaren e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, të cilët duhet ipnin përpara drejtësisë llogari se si ka mundësi në tre kontrata abuzive shteti kishë mbyllur sytë. Pak vite më parë, kur i kemi quajtur grupi strukturuar kriminal, sigurisht shumë u tallën, shumë qeshën, shumë të tjerë na akuzuan, disa na sulmuan, jam e sigur që vazhdojnë edhe sot, po e njëjta sjellje. Po sot këto me të vërtet janë grupi strukturuar kriminal. Ndërkohë që ne po flasim, gjykata speciale është në seancë dhe po diskuton për masat e arrestit për 9 persona, kodi procedurës penale thot mbi 5 persona, quhet grupi strukturuar kriminal, për 9 persona të cilët janë për para drejtësisë me disa akuza duke filluar nga korrupsioni, duke vazhduar nga abuzimi i detyrës dhe duke vazhduar me vepra të pastrimit të parave. Të gjitha akuzat të cilat i kemi ngritur në vite dhe i kemi ngritur në kohë. Sot për këtë duhet diskutonte ky parlament. Ky parlament duhet të diskutonte se çfarë normaliteti të ri ne kemi sot ku e gjithë Shqipëria po diskuton për aferën korruptive të inceneratorëve. Çdo diskutim tjetër, sigurisht pa folur për këtë, do të jetë vetëm në ndim të qeverisë, vetëm mbështetje të qeverisë. Çdo gjë tjetër e çdo debat tjetër që bëhet për të shpëtuar debatit kryesor, bëhet sigurisht për të hikur detyrimit për të dhënë përgjegjësi për të dhënë përgjigje për para qytetarve për përgjegjësinë që ka sot majoranca që mbrojti një vepër korruptive, që u bë avokate politike e një vepre korruptive, që u bë zëdhënse e një vepre korruptive dhe që deri sot, deri ditën e fundit, e mbrojti atë me vrull, me energji, po sigurisht, me të gjitha mënyrat që kanë dorë ajo sot, edhe duke ushtruar presion mbi drejtësinë. Para pak ditësh e kam quajtur akuzën e ngritur nga spaku sigurisht një hap për para, një ditë mirë për drejtësinë, po është e pamjaftueshme në qoftë se të gjithë këto individ që unë përmënda dhe të gjithë ato individ që ne kemi bërë pa di nuk qohen për para drejtësisë. Sot drejtësia është në një provë të jashtëzakonshme. Sot spaku është në një provë të jashtëzakonshme, sytë e publikut janë atje dhe sigurisht që kjo provë lidhet se sa
e aftë është ajo të prek njerëzit që sot kanë pushtet. Kam drejtuar gjatë 3 muajve të fundit Komisionin Hetimor për inceneratorët. Të gjithë e dinë e kanë parë, sigurisht realitetin, me gjithë sulmet, me pak mbështetje, me gjithë përbaltjen, me çdo lloj dinamike tjetër që ka ndodhur në Komisionin Hetimor, po dhe jashtë Komisionit Hetimor, prodhuam një raport i cili u kthye në një padi që u dorëzua në SPAK. Kjo padi në SPAK sot ka qenë udhërrëfyes për arrestimin e Alqi Bllakos, po nuk mjafton. Duhet vazhdonte dhe me Armando Subashin për të njëjtat arsye për cilat është arrestuar Alqi Bllako për çështjen e pronës. Për çështjen e pronës, për gjeqësi të cilat, ashtu siç kemi marr informacion nga SPAK-u, për gjeqësi për një tokë e cila ndryshoi 3 herë në një kontratë korruptive me propozim të kryetarit të bashkisë së Fierit, zotit Armando Subashi, e cila nga tokë ar po paguhet në tokë trual. Përgjegjësia nuk qëndron vetëm tek Alqi Bllako dhe te Lefter Koka për këtë pjesë të veprës korruptive. Sepse me dijenin e ti, Armando Subashi ka marrë pjesë në këtë veprim, por njëkohësisht dhe në pagesat. Armando Subashi me një shkresë ka informuar Lefter Kokën dhe Alqi Bllakon dhe i thotë që toka nuk mund të paguhet si tokë trual, sepse është tokë arë. I ka kthyer përgjigje Ministria Mjedisit, Armando Subashi ka vazhduar dhe ka paguar. Armando Subashi, edhe në qofë se nuk ka marrë pjesë në aferë korruptive, është bërë pjesë e këti krimi. A i është juriste, di më mirë, është vepër korruptive dhe a i e di më mirë për gjëjsin që ka. Nuk e informon të dot a i këshillin e ministrave, këtë kryeministrin që nga mëgjesin darkë mendon për shqiptare që di çdo gjë që ndodh në Shqipëri, që nuk i shpëton asgjë, që nga mëgjesin darkë merret vetëm me punët e shqiptarëve, që kalohet një VKM me firmën e tij e cila është korruptive, minimumi për këtë duhet i kërkuar ndjes. Të mos flasim pastaj për të gjithë pjesën tjetër të aferës. Të nderuar qytetar, janë 3 incineratorë, është një grup i strukturuar kriminal, janë 430 milion euro që janë taksat shqiptarve. Është koha që SPAK-u të veprojë, është koha që shqiptarët të shohin se kush e ka radhën. Dhe radhën e kanë ato që sot janë me pushtet, nëse SPAK-u do guxojë. Për sa i përket informacionit që u diskutua sot këtu lidhje me aktin normativ. Së pari, sot është bërë qartë në sytë të gjithë publikut dhe unë e kam diskutuar kur kam qenë komisione hetimore, në komisione parlamentare, në fakt, dhe zoti Hila e shpjegoi shumë mirë, me shumë korrektes, sot nafta për fermerët është vetëm për qëllime elektorale. U shpërnda për zgjedhje naftë, 14 milion euro, e cila ishte vetëm për qëllime elektorale. Mbarojnë zgjedhjet, nuk kam naftë. Në komisionet parlamentare unë kam kuptuar që deputetët socialistë çojnë për të aplikuar për skemën e naftës, për skemën e fermerëve, për fondet e bujqësisë, vetëm socialistë që përfitojnë nga këto fonde. Dhe pyetja me drejtë që ngrita, ore, a ka në qytetar të thjeshtë që merr përfitime në këtë vend? Se demokrat jo, jo. A ka në qytetar që përfiton nga skemat e subvencionimit? Zihen deputetët socialistë ndajnë me njëri tjetrin pjesën se kush do të aplikojë ai Lushnjës i Fierit apo ai tjetri i Korçës. Po kush i përfaqëson qytetarët e thjeshtë? Kush qeveria që punon për të gjithë? Kush qeveria që duaj sot të jep të llogari për masat e marra dhe jo të vazhdonte me propagandën e radhës? Çmimi i energjisë elektrike, tha kryeministri, nuk është rritur e nuk do lejoj të rritet. Çmimi i energjisë elektrike për bizneset është rritur 18.8 lek për kilovat orë. Për qytetarët është rritur në 2014-ën, 75% e familjeve kanë pasur një rritje të çmimit të energjisë elektrike, mbi 500.000 familje shqiptare kanë pasur një rritje të çmimit energjisë elektrike. Sot, pjesa kryesore e rritjes së çmimeve, Instati thotë shkon 4.1% rritja e çmimeve, rritja në treg është më e lartë, shkon deri në 20%, për shifrat e Instatit kam folur e tjetër, nuk kam ndërmend që të flas sot. Rritja e çmimeve sot ka ardhur si rezultati dy elementëve, rritja e çmimit të karburantit, rritja e çmimit të energjisë elektrike tek bizneset. Sigurisht që ka dinamika edhe në tregjet e jashme, nuk po sillemi sikur nuk ekziston asgjë, nuk po sillemi dhe të themi që fajin për luftën e ka Edi Rama, Edi Rama ka faje të tjera, gjunafe të tjera për të mbajtur, por për rritjen e çmimeve këtu në Shqipëri, për rritjen si rezultati i çmimit të energjisë dhe çmimit karburantit ka përgjegjësi qeveria dhe ka përgjegjësi Edi Rama. Ndërkohë që flasim, qeveria shqiptare po bën biznes. Si po bën biznes? Sipas aktit normativ që ka sjell vetë qeveria, janë rritur thot të ardhurat me pothuajse 10 miliard lek nga kriza, qeveria shqiptare merr më shumë, 7 miliard lek në TVSH, 2 miliard lek nga akcizat.
po bën biznes, sepse po merë më shumë të ardhura. Nga taksa e qarkullimit, mesatarisht po thuaj se meren 5 milion euro më shumë në muaj, për sëri po bën biznes, dhe ka guximin, vjen këtu dhe thot, nuk kam për ta prekur taksën e qarkullimit. Taksa e qarkullimit, kur është hartuar, ideuar, është ngritur si një taks në shërbim të mirëmbajtjes rrugëve. Sot rrugët janë dhënë gjitha me koncesion. Nuk ka asnjë mirëmbajtje rrugësh. Kush është logjika e një takse që sot nuk shërben për qëllimin për cilën është vendosur kjo taks? Për përfitimet e qeverisë. Sot dvish këtu dhe të flasësh me një arrogancë të jashtëzakonshme. Kur të kanë shkuar kontratat e partneriteti publik-privat me 50% produktit brendshëm bruto, për mua është e pakonceptueshme. Unë besoj që në këto momente, është, edhe në këto vite, është nevojshme që të kuptojmë se si kanë hecur edhe politikat ekonomike dhe fiskale të qeverisë. Nuk po themi që për situatën aktuale e ka 100% fajnë qeveria. Qeveria e ka me të paktën 50% për faktorët e brendshëm. Për të gjithë faktorët e brendshëm, sepse një qeveri e përgjegjshme reagon ndryshe, sillet ndryshe, merr masa ndryshe dhe sot qeveria është duke korrur atë që ka vjelur, është duke vjelur atë që ka mbjell në pothuajse këto 8 vite me politika fiskale, ekonomike, të rritjes takshave dhe të mbi vendosjes ngarkesës fiskale, pikërisht mbi bizneset dhe mbi shtresën e mesme. Çfarë ka ndodhur sot? Bujqësia nuk është në fokus fare, në fakt, në politikat e qeverisë, pavarësisht propagandës që vjen këtu, çdo formulë ndan çfarë ka përfitime ndërmjet votuesve socialist, kush merret me qytetarët e thjeshtë, me ato që kanë një nevojë, një hall, askush nuk e di. Shqipëria mbetet e fundit për shpenzimet në rajon. Bujqësia ka eksportuar në vlerë, jo në sasi, dhe është rritur nga inflacioni, jo nga arritjet që ka pasur qeveria ose nga politikat që ka pasur qeveria. Ndërkohë që media tregojnë se janë tregtarët që po rieksportojnë stoqet dhe furnizimet, po i çojnë ato në Kosovë, po i çojnë në Serbi, prej mungesës e interesit në tregun vendas, heqja e subvencioneve dhe vendosja e TVSH-s mbi inputet, të kombinuara me çmimin e lartë të plerave për të cilën morën gjobë disa kompani pak ditë më parë, i ka bërë të papërballueshme blerjet për fermerët shqiptar, i ka detyruar ato që të shkojnë jashtë jo me mbështetjen e shtetit vetë, pas një mbështetje. Në tremujorin e 3 të 2021-shit, paga mesatare në bujqësi që janë të gjithë të vetë punësuar ra. Fermerët shqiptar ishin më të varfër, prej Edi Ramës, jo prej luftës. Për sa i përket energjisë, Gjermania ka kufizuar ngrohjen me gaz për dorimin e gazit, tha kryeministri. Gjermania furnizohet nga Rusia me gaz. Se kur thuhet fjalia duhet thuhet e plot. Tani ka kufizuar sepse varet nga furnizimi rus dhe sigurisht që është një krizë që i ka prekur ato. Dhe ka ndërprer marrjen e gazit nga Rusia, por që po shoqërohet me politika të tjera që po zëvendësohen me metoda alternative. Njëkohësisht Gjermania ka siguruar gaz edhe nga vendet e tjera. Kriza energjetike e nisur në Evropë nuk erdhi si pasojë luftës vjetë, por si pasoj e keq menaxhimit. Kemi qenë këtu në këtë parlament, ja thash dhe herën e kaluar zonjës ministri, ja tha edhe zoti Bushati, kemi një padi në SPAK, në fakt shpresoj shumë që të veproj SPAK-u edhe për atë padi, qeveria shqiptare shiti energjin kur duhet blinte dhe bleu energji kur duhet të shiste. Qeveria shqiptare, si për çdo gjë, si për fatet e shqiptarve, si për ekonomin, si për çmimet, si për çdo gjë, e hodhin treg lirë. I la shqiptarët mëshirë, i hodhin treg lirë, se donte të luante. Ajo ka ndodhur. Në shtator, në tetor, kur ne diskutuam buxhetin, i tham qeverisë shqiptare, në qofë se ka krizë energjetike, atëherë duhet vendoset një fond në dispozicion. Duhet vendoset një fond në dispozicion për energjinë. Nuk e vendosëm mjaftushëm me buxhetin, solën një eurobond e rritën më vonë. E kemi rritur disa herë mbështetjen për energjinë dhe nuk kemi absolutisht asnjë transparencë, asnjë informacion se si po përdoret borxhi ose eurobondi për energjinë. Në fakt, OSHE-ja është një nga në gjykimin ton institucionet më abuzive që e kemi denoncuar në kohë gjithmonë. Në qoftë se qeveria shqiptare ishte në krizë, çfarë duhet kishte bërë? Tenderin për karburantin për 14 milion euro që ka hapur sot, duhet ta kishte ndaluar. Se merremi këtu me makinat e qytetarëve të thjeshtë, po nuk merremi me makinat e qeverisë. 14 milion euro tender sa për është hapur. Kur ne diskutojmë për mbështetje me një akt normativ të qytetarëve shqiptar, është bërë pensioni, thoshte Ministria e Financave pak ditë më parë, ose djenë mos gabohem, 3.3% do t'indeksohet me normën e inflacionit. 3.3% është asgjë. Mbështetja që u jepni për çdo familje, 100 lek në ditë është asgjë. Qeveria nuk është zgjedhur që t'jap lëmbosh. Qeveria nuk është zgjedhur që t'ankohet. Qeveria është zgjedhur që në këtë rast krize,
Ato që merë te për nga të ardhurat e rritura, ta shpërndajnë politika për rritjen e pensioneve, për rritjen e pagave. Nuk mund funksionoj dot me lëmosh shteti, nuk mund funksionoj dot me lëmosh qytetarët. Për këtë arsye kemi insistuar gjithmonë që sa herë që ka politika, ato duhet të jenë për të gjithë shtresat e shoqërisë, se të gjithë preken njësoj, sigurisht më shumë për të varfrit, por nuk duhet varen nga vendimarrja e qeverisë. Çfarë ndodhi me pandeminë? Fondet për pandeminë u përdorën për zgjedhjet, u dhan bizneseve për të votuar për to. Shkonin ministret i shpërndanin shpërblimet tek bizneset gjatë fushatës elektorale. Çfarë ndodhi me rindërtimin? I gjithë u përdorën në funksion të zgjedhjeve. Sa herë që një ministër, një shtetar ka nevojë për diçka, i kujton fondin e rindërtimit, i kujton pagesën për papunësinë, i kujton pagesën për pandeminë biznesit, ashtu siç do t'i kujtoj tashti edhe këto 100 lekë ditë që po i jep pensionistëve e familjeve të varfra. Ne gjykojmë dhe besojmë që një qeveri funksionon duke ndryshuar së pari taksat, ashtu siç ka bërë gjithë bota, edhe Gjermania, duke ulur taksën e qarkullimit, duke e përshtatur politikën e taksave me nevojat që ka tregu, së pari dhe së dyti duke rritur pagat dhe pensionet për çdo shtres. Ashtu siç ka bërë gjithë bota, siç ka bërë gjithë rajoni, asgjë ndryshe. Unë besoj që qytetarët shqiptar sot e kanë të qartë drejtimin që ka marrë ekonomia shqiptare. Ka qenë një periudhë kur ne bënim edhe amendamente, bënim edhe propozime, ipnim edhe sugjerime se çfarë mund të ndryshohet. Unë besoj që kemi hequr dorë nga ajo sepse sot ekonomia ka shkuar në një rrugë pa drejtim. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike propozuam një rezolutë javën e kaluar, e cila sigurisht u hodh poshtë me këtë majorancën e kuptueshme, me këtë majorancën që është kaq e kuptueshme që voton gjithmonë, që me kaq bollëk mbështet opozitën. U hodh poshtë me forcën e kartonave, siç është hedhur poshtë çdo propozim tjetër. Nuk kam asnjë dyshim, sepse në fund ditës këto janë politika tuaja, nuk janë politika tona. Po e rëndësishme është që qeveria është zgjedhur për gjithë shqiptarët, nuk është zgjedhur vetëm për një pakicë shqiptarësh. Është zgjedhur për çdo dhe besoj që ka detyrimin që ti përgjigjet kujdo, sepse çmimet janë rritur për të gjithë, energjia është rritur për të gjithë dhe sot po vuajnë të gjithë shqiptarët njësoj. Hiq efektet e krizës për efektet që sjell kjo qeveri dhe vendimarrja që ka kjo qeveri. Asnjëherë nuk janë ngritur dot në lartësinë e detyrës. Asnjëherë nuk kanë arritur dot, asnjëherë nuk kanë arritur dot që të marrin një mas që ndihmon të gjithë, ndihmon këdo. Ky parlament sot nëse do kishte dinjitet, do vinte dhe do thoshte: "Heq përjashtimin 6% për hotelet me 5 yje, nga TVSH-ja dhe vendos TVSH-n për sportën e ushqimeve me 6%." Se sot ekonomia shqiptare po vuan dhe kjo është përgjigja që duan qytetarët. Nëse heqim përjashtimet, i heqim nga të gjitha. Nëse ka përjashtime, sot duhet të ketë vetëm në funksion të krizës, jo në funksion të një grupi të ngushtë njerëzish. Nëse ky parlament do ngrihej në lartësinë e duhur, sot deputetët socialistë duhet vinin dhe të thonin me propozime, me amendamente që ndryshojmë aktin normativ për të hequr shpenzimet e inceneratorëve. Po çfarë ka ndodhur? I kanë shtuar në kohë. Gjithmonë kanë bërë amendamente për t'i shtuar në kohë. Sot duhet vini dhe të thonin presin shpenzimet për kontratat koncesionare për PPP-t, por vetëm i kanë shtuar në kohë. Sot ky parlament dhe çdo deputet i këtij parlamenti duhet vinte sot dhe të fliste së pari për atë që po ndodh në gjykatën speciale. Për ta mbyllur fjalën time dhe kaq minuta sa kam me çështjen e inceneratorëve. Sigurisht që deputetët në këtë parlament mund të kenë dëgjuar shumë për këtë çështje. Po për ato pak që kanë folur që nga 2016-a dhe kam zotin Boçi këtu në fillim fakt dhe i referohem atij sepse nisi me Elbasanin dhe shumë kolegë tjerë që kanë folur, rëndësi ka qëndrueshmëria në politikë. Rëndësi ka fakti që nga viti 2016, Partia Demokratike bëri një denoncim i cili nuk ishte pa fakte, pa prova. Sot me punën e Komisionit Hetimor kemi dorëzuar 112 fakte dhe grup fakte pranë prokurorisë speciale, të cilat ne presim të hetohen me integritet, ashtu siç i takon një institucioni si SPAK-u për t'i hetuar. Kemi kërkuar hetimin pasuror të gjithë personave të përfshirë, por kemi kërkuar njëkohësisht dhe identifikimin e lidhjeve dhe njohjeve të personave të përfshirë nga qeveria, 7 personat politik që i kanë përmendur gjithmonë, e s'kanë për të rreshtur asnjëherë së përmenduri, dhe deri tek 50 zyrtarët dhe hetimin e tyre për lidhjet, njohjet, familjare, jo familjare, biznesi, miqësore, me Klodian Zoton, Mirel Mërtirin dhe Stella Gugalljan.
Prokuroria me shumë integritet në fakt i kishte hetuar udhtimet e Alqi Blakos. Në dosjen që ne morëm dje, unë vura re që të gjitha udhtimet e tij me tre personat në hetim janë identifikuar, ishin paraqitur. Shpresoj që të jetë një hap i mirë për ta bërë këtë dhe me të gjithë personat e tjerë, personat politik. Në këtë sallë para 2 ose 3 javësh kam ardhur dhe kam folur për një zonjë të cilës nuk duhet i përmend emrin, në fakt, po që pati një presion psikologjik në komisionin hetimor. Fatkeqësisht kur pash listën e personave të cilët ishin ndaluar ose arrestuar dhe kjo zonjë ishte pjesë e asaj liste. I kam kërkuar vetëm diçka asaj zonje. Bashkpunoni me drejtsin. Flisni, mbroni veten tuaj. Veten tuaj e mbroni vetëm po that kush ju ka detyruar të firmosni. Vetëm kush ju ka thënë që të dilni në punë ditën e diel, sepse për inceneratorin e Elbasanit dhe të Fierit, punonjësit janë nxjerr ditën e diel në zyrë dhe kanë firmosur shkresa. Kush i ka nxjerr në punë ditën e diel për të firmosur? Kush i ka çuar zyrtarët e shtetit sot mbrapa hekurave në gjykata? Jam e bindur që askush nga ato nuk ka hedhur firma individuale. Nuk ka përgjegjësi individuale në këtë aferë. Në këtë aferë është përgjegjësi politike e strukturuar e qeverisë. Përgjegjësi politike që vjen nga Edi Rama, një mbrojtje politike që ai ka bërë që në 2016 deri më sot, që vazhdon dhe i bën çdo ditë më shumë, sa herë që del, sa herë që flet, sa herë që miraton buxhetin, sa herë që ndodhen në vështirësi, ai del dhe i mbron. Nuk është fare krenari të thuash që do votoj unë heqjen e mandatit të Alqi Blakos, për cilin nga pikpamja njerëzore të gjithë deputetët këtu besoj flas në emër të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike ndjen keqardhje, askush nuk ndjen kënaqësi. Por nga pikpamja politike, nga pikpamja ligjore, institucionale dhe Alqi Blakos i them fol. Dil fol, mbro veten. Kush është pjesë e këtij grupi strukturuar kriminal? Kush i ka detyruar 50 persona në nivel të dytë, po njëkohësisht 7 zyrtar me funksione të larta politike dhe publike, përfaqësues të qytetarëve, deputet që të mbrojnë këtë aferë. Unë besoj që sot, pavarësisht jemi në anën e majtë të djathtë të këtij parlamenti, sot pavarësisht kemi folur apo jo për këtë aferë, kemi denoncuar apo jo këtë aferë, kemi të gjithë detyrimin t'i kërkojmë kujdo zyrtari që duhet shkojë përpara drejtësisë. Edhe një herë më lejoni të përsëris. Personat që Partia Demokratike ka çuar në SPAK, 11 padi individuale, një padi e përgjithshme kolektive të shtrirë në harkun e 3 viteve të fundit. Edi Rama, Arben Ahmetaj, Damian Gjiknuri, Erjon Veliaj, Armando Subashi, Emiriana Sako, Qazim Sejdini. Pak shkuar këto persona përpara drejtësisë, unë nuk besoj që ka drejtësi për çështjen e inceneratorëve. Sadopak hapa para të hedhi SPAK-u me Lefter Kokën, me Alqi Blakon, kjo shumëzohet me zero, në qoftë se të gjithë personat të përfshirë në vendimarrjen e kësaj afere korruptive nuk qohen për para drejtësis. E them këtë si deputete, e them këtë si qytetare, e them këtë qoftë edhe si një nën. Nesër unë dua që fëmijët e mi të ndjen krenar për punën, aq pak punë sa unë mund të kem bërë në parlamentin e Shqipërisë. Dhe besoj që inceneratorët është një nga punët e mira që Partia Demokratike ka bërë e do vazhdoj të bëj me integritet deri kur i fundit shkoj për para drejtësisë. Faleminderit. Faleminderit, zonja Tabaku. Fjallën e ka kërkuar Ministra e Shtetit marrëdhënie në parlamentin.